Një ditë në vit, por me çmime më të larta. Kështu variojnë çmimet në bulevardin Dëshmorët e Kombit, atje ku dhe festa e ditës verës është përqendruar, nga produkte tradicionale të ditës së shënuar, si ballokumja, por dhe ekspozimi produkteve të tjera, si fruta e perime, i gjejmë më të shtrenjta se ditët e tjera. Në krahasim me vitet e tjera, si vit është pak më shumë, domethënë. Ne themi se është rritur, janë rritur gjërat. Po ja gjalpi freskët, vezë, domethënë, mjet, çfarë bëhen këto? Dhe koa, do rrisht i bësh. Xhemi Saliu nga Elbasani prej 5 vitesh udhëton disa kilometra drejt Tiranës për të shitur ballokumet e përgatitura në kushte shtëpie. Sipas saj kërkesa është më e lartë në kryeqytet. O, njimi kam bërë vetë, bashkë me Vjerën, kemi bërë të dyja. Vini gjithmonë çdo vit? Po, çdo vit, çdo vit. Këtë fillim vere, sipas shitësve, interesi i qytetarëve ka qenë më i lartë për të blerë. Unë kam qenë dhe vjet tek shitja në terren dhe ka qenë okay, por si vjet quhet më bukur dhe më mirë. Ka super klientë të interesuar. Nga 120 lek në 2023-in, qytetarët u detyruan ta blejnë 25% më shtrenjtë ballokumen, ëmbëlsirën tradicionale të ditës së verës. 150 lek për ta është një çmim i shtrenjtë referuar madhësisë, por përsëri një ditë në vit nuk ngurojnë ta blejnë. Po kishte ke 1.000 lek, që 1.500 lek, 2.000 lek, varet nga ato që cilësia që mund tush. Sa mund kesh të katën kur i thonë i argjon. Për momentin më duk mirë, për momentin. Për vetë se nga Shqipëria kësaj feste ju bashkuan edhe shqiptarët nga Kosova, të cilët çmimet i konsideroni të larta në këtë ditë feste. Ju dukun pak edhe të shtrejta? Po, shumë bile. Në krasi me vjetë, par vjetë, disa vjetë ma për para. Ju vetëm ballokume e verore, por dhe produktet të tjera në shqitje gjatë ditës së verës. Unë si zanat e kanë ka 22 vite që e punë e ke zanat, kurse kur ka pa në jire, dali i trektoj. Si ka qenë interesi qytetarëve? Mirë, jo shumë, po mirë. Prej afro 20 vitesh, dita e verës kremtohet si një fest kombëtare në vendin tonë.